ka shkatruar parlamentin, ka zgjësuar drejtësin, ka kapur dhe ka bler ekranet kryesore të medjave, të cilat përfaqen tyre të zez me parat e narkotrafikut, kanë braktisur interesin publik. Mirë njohje për gazetarët, turp për pranarët të një kakë medjave. Dhe në tjesë, ne emër të partisë demokratike, për ata që u bënë milioner në pushtetin tonë, mbi djeshën, qaku dhe sakrificën, tuaj dhe shqiptarëve të ndeshëm. Ora e drejtësisë po afron. Në këtë orë, ne e dim se betejën që bashkë kemi nisur, do të përfundojmë bashkë, por bregu i lirisë dhe i demokracisë, ku do të dalë kjo anije kombëtare e shpresës, nuk mund pranoj më kur gabimet e të kaluarës. Duhet i kthej pasime, dëmësime për këtë zotojmë sot para zotit dhe para jush, misionarëve të lirisë e demokracisë.